Ehli Beyti paqja qof mbi ta në tefsirin e Kurtubiut. Surja e Shura. Allahu i madhëruar thot: "Thuaj, nuk ju kërkoj për këtë kurfar shpërblimi përveç se dashurisë ndaj të afërmve." Surja e Shura, ajeti 23. Buhariu ka përcjell nga Tausi, nga Ibn Abbasit, se ai kishte pyetur për fjalën e Allahut: "Thuaj, nuk ju kërkoj për këtë kurfar shpërblimi përveç se dashurisë ndaj të afërmve." Said ibn Jubairi ka thënë se të afërmit janë familja e Muhamedit. Një tjetër transmetim të Said ibn Jubairi të transmetuar nga Ibn Abbasi ka thënë se kur zbriti ky ajet, thuaj nuk ju kërkoj për këtë kurfar shpërblimi përveç se dashurisë ndaj të afërmve, e pyetën të dërguarin e Allahut: "O i dërguari i Allahut, cilët janë të afërmit e tu që duhet t'i respektojmë dhe t'i duam?" I dërguari Allahut u përgjigj: "Aliu, Fatimeja dhe fëmijët e tyre." Aliu, Allahu qoft i kënaqur me të, ka thënë: "O ankova të i dërguari Allahut, se më xhelozoni njerëzit." Ai më tha: "A nuk je i kënaqur që të jesh i katërti i të katërtëve që të futen të parë në xhenet, unë, ti, Hasani dhe Huseini dhe pas ardhësit tanë?" I dërguari Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi të dhe familjen e tij, ka thënë: "Xheneti është haram për të gjithë ata që i bëjnë padrejtësi Ehli Beytit dhe më lëndojnë mua nëpërmjet gjenezës time." I dërguari Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi të dhe familjen e tij, ka thënë: "Kush vdes me dashurinë për familjen e Muhamedit ka vdekur dëshmor." I dërguari Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi të dhe familjen e tij, ka thënë: "Kush vdes me dashurinë për familjen e Muhamedit, ëngjët e mëshirës e vizitojnë varrin e tij. Kush vdes duke u rryer familjen e Muhamedit, në ditën e gjykimit do të vijë me gërma të shkruara në ball i pashpresë nga mëshira e Allahut. Kush vdes duke u rryer familjen e Muhamedit dhe nuk ka për ta ndier aromën e xhenetit." I dërguari Allahut, paqja dhe bekimi Allahut qoftë mbi të dhe familjen e tij, ka thënë: "Kush vdes me dashurinë për familjen e Muhamedit ka vdekur dëshmor. Kush vdes me dashurinë për familjen e Muhamedit ka vdekur besimtar me besim të plot. Kush vdes me dashurinë për familjen e Muhamedit, ëngjëlli i vdekjes e përgëzon me xhenet, e pasti dy engjëj Munkeri dhe Nekiri. Kush vdes me dashurinë për familjen e Muhamedit do t'i hapen në varr dy dyer për në xhenet. Kush vdes me dashurinë për familjen e Muhamedit, ëngjët e mëshirës e vizitojnë varrin e tij. Kush vdes me dashurinë për familjen e Muhamedit ka vdekur në sunetin e tij. Kush vdes duke u rryer familjen e Muhamedit, në ditën e gjykimit do të vijë me gërma të shkruara në ball i pashpresë nga mëshira e Allahut. Kush vdes duke u rryer familjen e Muhamedit ka vdekur jo besimtar. Kush vdes duke u rryer familjen e Muhamedit nuk ka për ta ndier aromën e xhenetit."